është diskutuar Korça dhe Asikoli, por sot diellim me qendër kritikës jam, për Korçën. Jemi më lart se Tirana me përqindje zeri te fundit. Po s'është kjo, nuk është kjo arsye se nuk është kjo. Do të thotë nuk është ky thelbi i diskutimit kur bëhet fjalë për situatën brenda partisë lirisë. Tet Korçën a di se kanë parë, dikush tjetër drejt i parë i listës Korçës dhe i kanë zënë vend, ka çështë historia, s'ka lidhje me parime me çështë projektimi për 6 muaj. Problemi është nuk mendoj që kjo që ndodhi është gjë në zhvillim politik, s'është fare zhvillim politik. Zoti Meta mundohet përshtatet me sistemin e ri nivet parazeteve dhe kërkon një hapësirë të re. Dhe për shkak të një lloj raporti shumë vështirë që ka aktualisht me PD-n, po themi shumica e PD-ve reale, dy partive nuk e duan me partner koalicionin, dhe ai nuk ka më interes të jetë partner koalicionit tyre, po kërkon një mekanizëm për mbijetuar politikë. Shka që thjesht historia, nuk besoj që lidhet me asnjë nga parimet, me asnjë nga deklarimet, me asnjë lloj frymë të re dhe as me prurje të re e largimit vjetra. Zotë Krasniqi, po asigurohet vimësia në këtë rast ose kjo lloj frymë që po krijohet të tentohet ndoshta për të marrë edhe vetëm vëmendje në këtë momenti, ndoshta për tu ambientuar dhe me habitatin me intimidime, përjashtime, të kësaj natyre që tingëllojnë krejtësisht jo proporcionale. Shqipërinë si i huaj, jo si shqiptar. Te Partia Socialiste s'ka parti, ka kryetar dhe një ekip që drejton. Te Partia Demokratike s'ka parti, ka një individ me ca deleguar që i drejton me telefon. Nuk ka parti politike në Shqipëri. Ka individ që ka një grup njerëzish përkrahasish që zakonisht i emrojnë, shkarkojnë, lëvizin, i qarkullojnë dhe me këta njerëz veprojnë. Pra ne u drejto kemi nga disa individë dhe disa militantë. Po kështu Shqipëria, nuk ka më. Ka vite. Dhe edhe nëse merr, flasim edhe një gjë konkrete. Lesi ja mos gaboj edhe ka pasur mos gaboj rreth 12-13 ministra zakonisht në kabinetin qeveritar. Me thënë drejtë, një vetëm ministër që s'është akuzuar për korrupsion, ka qenë ministra që u sulmua kësaj rradhe në aty. Kështu që nuk ka lidhje me politikën ajo çfarë po ndodh në LSI. Është thjesht një përshtatje në kushtet shqiptare, me botën militanteskë dhe shqiptare, ku sprodhohet politikë bëton batuta, për të gjetur një hapësirë për mbijetuar në politikë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare.